Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijues të gjithësisë, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Thot Allahu i madhëruar: Pasha 10 netët, netët e muajit Dhul'hixhe. Prej mirësisë së Allahut të lartësuar ndaj robërve të tij është saktimi i disa periudhave të adhurimeve, në të cilat shumë fishohen punët e mira, ku muslimanët garojnë për t'u afruar të Zoti i tyre. Pre këtyre periudhave të begata janë 10 ditët e para të muajt Dhul'hixhe, në të cilat Allahu i lartësuar i nderon dhe i begaton robërit e ti. Në të 10 ditë është dita e tërwijes, dita kur fillojnë ritet e haxhit, është dita e Arafatit dhe dita e Nahrit ose e Kurban Bajramit. Për vlerën e madhe të tyre, Allahu i lartësuar u përbetua në këto 10 ditë, Pasha Agimin dhe 10 netët, ditët e muajit Dhul'hixhe. Gjithashtu, profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, na ka lajmëruar se ato janë 10 ditët më të mira të kësaj bote. Ditët më të mira në jetën e kësaj bote janë 10 ditët, pra 10 ditët e para të muajit Dhul'hixhe. Ebu Uthman en-Nehdi ka thënë: "Të parët tan i madhëronin 3 dhjetëshe, 10 netët e fundit të Ramazanit, 10 ditët e para të Dhul'hixhes dhe 10 ditët e para të muajit Muharram." Si i mirpresim këto 10 ditë? Nga Ibn Abasi përcillet se i dërguari i Allahut lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: "Nuk ka ditë më të mira, ku punët e mira janë më të dashura tek Allahu i madhëruar se këto ditë, pra se 10 ditët e para të Dhul'hixhes." Sahabët e pyetën: "O i dërguari i Allahut, edhe më më vlerë se xhihadi në rrugë të Allahut?" Tha: "Po, edhe më më vlerë se xhihadi në rrugë të Allahut, përveç atij që del me veten dhe pasurinë e tij dhe pastaj e sakrifikon veten dhe pasurinë e nuk kthehet më asgjë." Puna e mirë që është përmendur në hadith përfshin të gjitha punët e mira, prej agjërimit, namazit, haxhit, dhikrit, thënjes Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, lezimit të Kuranit dhe shpenzimit në bamirësi e të tjera. Ajo që është e pëlqyeshme në të 10 ditë është agjërimi i tyre përveç ditës së 10 që është dita e Bajramit. Disa nga gratë e profetit lavdërimet dhe paqja Allahu qofshin mbi të, transmetohet se kanë thënë: "I dërguari i Allahut, lavdërimet dhe paqja Allahu qofshin mbi të, i agjëronte 9 ditët e para të Dhul'hixhes. Veçanërisht ditën e Arafatit, agjërimi i së cilës i fshin gjunahet e 2 viteve. Dhe gjithashtu, dhikri Allahut të madhëruar dhe thënia Allahu Ekber janë nga punët më të mira." Këto 10 ditë i ka përmendur Allahu në Kur'an, siç tham më lart. Në këto 10 ditë kryhet dhe haxhi, dhe ajo është puna më e mirë, më e rëndësishme që bëhet në këto 10 ditë. I dërguari i Allahut lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: "Haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër veç se xhenetin." Gjithashtu, në këto 10 ditë bëhen kurbanet, dhe kush dëshiron të bëj kurban, duhet të ndalet nga qethja e flokëve dhe prerja e thonjëve që nga fillimi i muajit Dhul'hixhe derisa të bëj kurbanin. E lus Allahun e madhëruar të na bëj prej tyre që i arrin këto ditë të begata dhe t'i shfrytëzojmë me punë të mira. Walhamdulillah, was salatu was salamu ala rasulillah.